Gjatë muajit të fundit të vitit kaluar, inflacioni ka vjuar të tregoj tendenca të leta në rritje duke u ngjitur pran 4%, sinjalizojnë shifrat më të fundit nga Instituti i Statistikave. Kujtojmë se për gjatë vitit 2023 trajektoria e rënës së inflacionit ka nisur që prej muajit mars, ku zbriti pran 5.3% pas një serie të gjatë muesh në rritje për të ardhur në muajnë të torë kur norma inflacionit ishte dhe me ulta për vitin 2023. Në të norma inflacionit arriti në 3.8%, por gjatë muajit nëntor dhe dhjetor të vitit 2023, tendenca ishte në rritje. Në harkun kohor të një viti duket se çmimet po normalizohen, pasi po të rikujtojmë norma inflacionit në muajin dhjetor të vitit 2022, ky ndryshim ishte 7.4%. Ndryshimi mujor i ndeksi të qmimeve të konsumit në muajnë djetor të vitit 2023, krasuar me nëntorin në e vitit 2023, është 0.5%. Për gjatë të gjithë vitit 2023, norma mesatare e inflacionit fiksohet pran 4.8% nga 6.7% që ishte mesatarisht në vitin 2022. Megjithëse në rënje, duket se inflacioni në vendin tonë po zbutet më ngadalse në vendet e Evropës, duke kaluar mbi mesatarin e Bashkimit Evropian. Kontributin kryesor në rritjen e çmimeve për gjatë dhjetorit e ka dhënë grupi ushqime dhe pije jo alkolike me 2.38%, ndjekur nga grupi qira, ujë, lëndë, dhe energji me 0.51%. Qmimet e grupit mobilje, pajse shtopije dhe mirëmbajtje shtopisë ndikuan me 0.34% grupi pja alkoholike dhe duhan me 0.21% ndërsa grupi hotele, kafene dhe restorante me 0.20% Nga në tjetër duket se vetëm qmimet e grupi transporti kanë kontribuar negativisht me 0.21% Krasuar me muajnë djetor të vitit 2022, rritja më e madhe e qmimeve vërret në grupin u dhe pie jo alkoholike me 6.7%, pasuar nga grupet argëtim dhe kultur me 5.4%, mobilje, paisje, shtupie dhe mirëmbajtje shtupis me 4.6%, hotele, kafene dhe restorante me 4.4% dhe pie alkoholike duhan me 4.3%. Po ashtu grupi malëra dhe shërbimet të ndryshme u rrit me 3.4%, veshje dhe këpuc me 3%, qëra u i lëndjekse dhe energji me 2.6%, shërbimi arsimor me 2.3%, shëndeti me 1.2% dhe komunikimi me 0.3%. Nga nga tjetër qmimet e grupi transporti shënua në rënje me 3.3%. Brënda grupit e ushtimeve qmimet e nën grupit zërzavate për fshirë patatet u rritën me 20.8%, duke mbetër kështua koma në niveli e rritje dyshqifrore. Kë grupu pasua nga nën grupi fruta me 10.9%, qumë është dja dhe vez me 6.7%, mish me 5.5%, sheqere, qelmial, qokolata dhe ombëlsira me 2.7% dhe peshk me 2.4%. Nga analiza e detajuar e shifrave ndërko rezulton se në djetor të vitit 2023, grupi argëtim dhe kultur dhe grupi shëndetsi kanë registruar nivel më të lartë shmimesh se një vit më parë. Në djetor të vitit 2022, shmimet për grupin argëtim dhe kultur rriteshin me 1.3%, dërsta në djetor të vitit 2023, Norma e inflacionit për këtë grup regjistrohet në 5.4%. Sa i përket shëndetësisë, në dhjetor të vitit 2022 çmimet rriteshin me 1.1%, ndërsa në dhjetor të vitit 2023 norma e inflacionit për këtë grup regjistrohet në 1.2%.